Mirë, duket se është bërë tradit këshu, qoftë edhe në mënyrë të natyrshme që pjesën e fundit të programit ne ja dedikojmë politikës. Është bërë një pak të heshtur. Një pak të heshtur. Okej. Mirë, është pikërisht momenti ku ne do të fokusohemi kryesisht në atë çfarë ndodh në Kampin Blu. Kemi ndjekur debate të shtuara, replika, moskonfirmime, keq interpretime etj etj, por do të kemi mundësi tashmë të dëgjojmë zërin e deputetit Partisë Demokratike zotin Lefter Gështenja. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Shqipëri. Mirëmëngjes Kënaqësi. Zoti Gështenja, sigurisht që debatet janë të shtuara, apo jo, dhe aq më tepër që jemi në një pikë ku të gjithë së bashku, edhe vetë deputetët, po edhe antarësia, po edhe elektorati blu flasin për bashkimin e Partisë Demokratike. Në opinionin tuaj, në optikën tuaj, si mund të bëhet bashkimi? Atëherë siç e thati dhe ju, tashmë prej kohësh Partia Demokratike për të thënë të vërtetën është në një krizë e cila kërkon një zgjidhje. Kërkon një zgjidhje dhe kërkon një vullnet të dëshirë nga të gjitha palët për ta gjetë këtë zgjidhje. Nuk është që zgjidhje nuk ka, po thjesht kërkohet vullneti i njerëzve, i aktorëve për ta gjetë zgjidhjen dhe për ta vënë në zbatim. Të gjitha palët në këtë proces do të thonë flasin për bashkim dhe për votë lirë. Ndërkohë që deri tani, të paktën edhe nga ç'keni ndjekur dhe ju, nuk e kemi një rezultat të tillë që themi finalizuam dhe bashkuam Partinë Demokratike. Ne para pak ditësh, më zgjobi para dy ditësh, ne kishim një mbledhje të gjatë, maraton do të thonë, ndër më të gjatat e gryt parlamentar në këtë sezon parlamentar, e cili ishte gati rreth 8 orë, mbi 7 orë ca, 8 orë mbledhje, ku për të thënë të vërtetën pati debate konstruktive, pati dialog, pati diskutime, do thosha pati diskutime të shëndetshme që i shërbejnë bashkimit të Partisë Demokratike. Personalisht unë kisha kohë, do kisha gati një javë që po them përgatitura për diçka të tillë, që kërkoja që të bëj një mbledhje të tillë. Po, ju keni bërë dhe disa propozime në këtë mbledhje. Dhe në këtë mbledhje unë bëra disa propozime për mënyrën, propozime modeste, për mënyrën se si mund të dilet nga ky ngërç. E para, duhet pranojmë realitetin në sy që në Partinë Demokratike ka një krizë. Ky është realiteti, ky është fakt. Ajo që kërkohen në këtë proces kërkohet me çdo kusht gjithëpërfshirja. Sepse sot në Partinë Demokratike ne kemi dy struktura paralele. Një parti, një strukturë në parti që është struktura legale dhe kemi duke në proces duke u ngritur struktura paralele me strukturat aktuale. E para është zhvëria e këtij procesi. Pse? Sepse procesi është një ançëm ku jo vetëm un, po një pjesë e mirë e deputetëve në grupin parlamentar kërkuan që ky proces të ndalojë dhe të zhbëhet. Ideja është që ky proces duhet të fillojë nga e para. Po si mund të fillojë nga e para? Ky proces duhet të fillojë nga e para duke marrë drejtimin e këtij procesi grupi parlamentar si organi gjithëpërfshirës i Partisë Demokratike, ku përfshihen të gjitha rrymat në grupin parlamentar. Nga ky grup parlamentar të dalin grupe pune në nivel qendror dhe një grup pune në nivel qendror dhe grupe pune në nivel lokal për drejtimin dhe menaxhimin e këtij procesi. Përsëri këto grupe pune përcaktojnë hapat që duhet ndiqen, të hedhin piketat qarta se si do të shkohet në zgjidhjen në zgjidhjet brenda në parti. Që do të thotë duke filluar nga zgjidhjet në nivel pa dashur në detaje, po për opinionin publik dhe për demokratët, nga zgjidhjet në nivel seksioni, që është qeliza, që është bërthama e partisë, seksionin që është në çdo lagje apo çdo qendër votimi, deri në zgjidhjet në nivelet më të larta, siç është Këshilli Kombëtar, kryesia e PDSH-s apo dhe postë drejtuese siç është kryetari i PDSH-s. Filtrat për këtë teorikisht po. M'fal, filtrat për këtë proces, po. Filtrat për këto procese, për procesin në nivel lokal, duhet ta bëj filtrin e kandidaturave, grupi i punës në nivel lokal, në mbikëqyrjen e grupit parlamentar, e grupit punës në nivel qendror, dhe për figura, për kandidatët në nivel qendror, duhet ta bëj grupi parlamentar bashkë me grupin e punës. Çelësi i suksesit të këtij procesi është vota e lirë, në thelb, duhet të qëndrojë vota e lirë dhe meritokracia. Këto dyja janë shtyllat kryesore ku duhet bazohet ky proces. Kuptohet që ky proces duhet ndërtohet mbi marrëdhënie besimi mes palëve. Këto grupe duhet të jenë të përbashkëta, që procesi nesër në përfundim të njëhet nga palët. Më në fund pas 31 vjetësh në Partinë Demokratike mos kemi një proces të kontestuar. Unë nuk do dëshiroja kurrë që zgjidhjet brenda Partisë Demokratike të jenë në proces regresi dhe jo progresi. Kjo ka qenë arsyeja që unë i kam propozuar grupit parlamentar një zgjidhje për të dalë nga kjo krizë. Më duhet të them ai ke vullnetin, pra dakord. Më duhet të them që si proces mund të jetë. Më duhet të them që një më duhet të them që një pjesë ai vullneti për të arritur këtu. Më duhet të them që një pjesë e mirë e grupit parlamentar e mbështetë këtë ide,
kuptohet, unë isha e hapur, këto nuk janë kushte, po janë zgjidhje që i jepen këtij ngërçi, i gatshëm për ta modifikuar secili me propozimin apo me idenë e tij. Ne kemi një përplasje mes, po themi, dy personazheve që janë majat të paktën deri tani në Partinë Demokratike. Zoti Ali Bejaj që ka marrë detyrën e kryetarit deri në zgjedhjen e atij të riut dhe nga ana tjetër edhe zoti Berisha. Dhe kur ka një konflikt mes të dyja palëve që nuk njohin njëra tjetrën, si mund të shtrihet në atëherë, deri në qeliz, po themi bashkëpunimi. Këto kërkohen në grupin parlamentar. E para ne duhet të tensionojmë situatën këtu në grup parlamentar. Duhet krijojmë një frym bashkëpunimi dhe të jemi të unifikuar ne si grup parlamentar. Duhet largohemi gjuhës së etiketimit mes palëve. Duhet duke hedhë helm për kundër njëri tjetrit. Kjo do të ndodhi në grup parlamentar, do të zbresi edhe në terren. Kjo duhet jetë thelbi. Ne duhet bashkëpunojmë njëri tjetrin dhe jo të etiketojmë apo të ofendojmë njëri tjetrin. Nëse ne vazhdojmë me këtë gjuhë, normal që nuk gjejë gjuha për bashkët. Por unë them që ne në Partinë Demokratike ka njerëz, do të besoj secili nga ne që kemi vite që kontribuojmë për këtë parti, i dhimbset Partia Demokratike, do të them duhet heqë diçka nga vetja. Duhet shojmë për te karige stonë, se cili nga ne, se cili nga deputetet, se cili nga drejtues të partisë, se cili nga aktorët dhe faktorët, duhet riskojë diçka nga vetja në mënyrë që të bëjmë diçka, bëjmë më të mirën e mundshme për strukturën, për antarësinë e Partisë Demokratike dhe për PD-n fund-fundit. Sepse nëse bëjmë më të mirën për PD-n, kemi nesër një PD të fortë dhe fituese, kjo është në të mirën e demokratëve dhe në të mirën e shqiptarëve. Dhe është forcë alternative nesër. Është qartë, zoti Gështenje, por ama ju folët për ndërtimin e grupeve të punës të tjera me radhë, por kam përshtypjen që kjo çështje është tek individi dhe tek një individ cilin ne po flasim, nga që zoti Bashë, i cili e dha dorëheqjen. Me krahu tjetër ka mbetur sërish zoti Berisha në lojë, që i cili konteston, le të themi, zotin Ali Bejaj për postën që mban për momentin. Pra, mos do ishte më mirë që dhe zoti Berisha të tërhiqej siç zoti Lulzim Basha ka bërë? Dorëheqjet janë çështje personale, secili unë e kam thënë dhe përsëri këtu në studion tuaj. Sepse kjo luftë ka qenë mes liderëve. Dhe patjetër. Atëherë, ne kur kërkum në grup parlamentar, qoftë me datë 7 mars, mos gaboj, që ka qenë mbledhja e parë pas rezultatit 6 marsit, po edhe në mbledhjen e dytë pas ardhse, i gjithë grupi parlamentar në mënyrë të unifikuar, gati 38 deputet, një zëri kërkuam zotit Basha që ai të bënte një hapas dhe të dorëhiqej. Gjë cilën ai e bëri. Me vonesë, pa vonesë, ai e bëri. Sot jemi në situatë. Për të përshëndetur. Bravo. Sot jemi në situatë reale që duhet ta shohim realitetin në sy, siç është. Zoti Basha u largua nga drejtimi i partisë. Duhet që edhe komisioni i rithemelimit, të paktën ky ka qenë propozimi jon, të bënte një hapas. Që do thotë, të shtynte të procesin zgjedhor, jo thjesht shtyrje me 30 prill, sepse nëse shkojmë me 30 prill, ky proces çon e thellon përçarjen, nuk e bashkon, por të shtyrë procesin për të gjetë gjuhën e përbashkët, për të ulur në një tavolinë të rrumbullakët, për të diskutuar, për të dialoguar, jo për të negociuar, për të ndarë, po për të dialoguar me njëjtin për të mirën e PD-s. Cilat janë zgjidhjet? Cilat janë hapat që ne duhet bëjmë secili nga ne në mënyrë që të funksionojë ky proces dhe të jetë një proces e real bashkimi, jo një proces mekanik bashkimi. Nëse ne flasim për një proces mekanik bashkimi, unë them kjo nuk do të funksionojë. Do të jetë një imazh i momentit dhe nesër përsëri në fushatë elektorale apo në zgjedhjet e ardhshme, ne do të reflektohet, do të jetë struktura, do të jetë e përçar, struktura apo ndarësia. Si bëhet kjo? Kjo bëhet thjesht duke absolutisht do vullnet nga gjitha palët. Nëse s'ka vullnet, kjo punë nuk bëhet. Unë besoj që duhet secili nga ne duhet të thrasë arsyes, duhet të bëj maksimumin e mundshëm për te asaj që ka synojmë ne personalisht, për te ambicie personale, ku do të shkojmë. Ne duhet të sakrifikojmë fund-fundit të shkojmë, ne duhet të sakrifikojmë gjithçka, sepse sot vendi më shumë se kur ka nevojë për një opozitë të fortë, gjë cilën sot nuk e ka. Ta pranojmë. Ne sot unë përsërita në grup parlamentar disa herë, ne sot nuk duhet merremi me njëri tjetrin, ne nuk duhet hedhim ide si duhet dalim nga kjo krizë. Ne duhet kishim dalë, ne sot duhet merremi me qeverisin, me keqeverisin e këtij vendi. Po, po, se përçarja e opozitës së çon ujë në partinë po, që është në pushtet. Të vetmi njëri që intereson përçarja, unë nuk besoj që në Partinë Demokratike të ketë njëri të interesoj përçarja e partisë. Ky njeri i vetëm, sipas meje, është vetëm Edi Rama. Po, po, ka ardhur në favor të zotit Rama. Absolutisht. Dhe e ka ardhur e sforcuar, apo e naturalizuar si rjedhoje. Absolutisht, po, kjo është... Mos gjetës në gjuhës nga ana e PD-s, nuk ka rëndësi, por është në favorin e ati. Vetën në ullin e Edi Ramës. Po, a, ju thatë, pak më sipër, që 30 prillin, ndoshta do të thellonte edhe më shumë përçarjen dhe krizën që është brenda Partisë Demokratike. Ne dim që në 30 prill ka qenë komisioni i rithemelimit, i cili ka kërkuar mbledhje në kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike. Sa efektive dhe legjitime do të jetë kjo? Atëherë unë e thash që kjo çon në ndarje në çarje të thellë të partisë. Pse? Sepse unë përveç se jam deputet i Parlamentit Shqiptar,
jam edhe kryetar një dege, që është një ndër degët më të mëdha në Tiranë, që është njësia nr. 7. Sot aktualisht ne flasim thash në atë njësi ka struktura paralele, janë ngritur struktura paralele. Nuk po flas për procesin, se nuk dua të hyj në detaje për mënyrën si është bërë procesi për pjesën tjetër, për komisionin e tyre, por po flas që kemi struktura paralele. Kemi njerëz që nuk janë përfshirë në proces, njerëz me kontribute 30 vjeçare, njerëz që kanë qëndruar për 8 apo 9 ditë në opozitë dhe në opozitë të egër, që kanë marrë pjesë në protesta, kanë qenë pjesë e gjitha fushatave elektorale, njerëz që kanë kontribuar në strukturat, sepse ndoshta për i pjesë mund duket kështu, po opinioni publik dhe demokratët e kuptojnë shumë mirë çdo thotë të marrësh pjesë në procese zgjedhore, të kontribuosh në fushatë elektorale, të kesh besuar me shpirt tek kjo forcë politike, të kontribuosh fizikisht, financiarisht, në gjitha mundësitë, e të harxhosh energji pafund dhe sot që ti ke realizuar gjithçka që un po them në gjitha fushatë, ke bërë më të mirën e mundshme për Partinë Demokratike, sot ti anashkalohesh nga kjo forcë, nuk të vlerëson njëri. Atëherë ku është meritokracia? Un them që kjo duhet ndaloj, kjo nuk është bashkim. Duhet me parti dhe me çdo kush kjo të ndaloj të përfshihet. Sot Partia Demokratike ka nevojë edhe për një demokrat, thjesht një demokrat thjesht, ka nevojë më shumë se për një demokrat. Sot Partia Demokratike ka nevojë për çdo qytetar të Republikës Shqipërisë që është në opozitë me këtë qeverisje. Vetëm kështu ne mund të bëjmë më të mirë, mund të arrisim, mund ta zmadhojmë Partinë Demokratike. Ne gjithë themi duhet të bashkohemi, duhet të hapemi. Po si mund të bashkohemi dhe të hapemi? Hapet partia, pra të ketë burime të reja, të vinë intelektual, të vinë njerëz si ju, të përfshihen parti që kanë dëshirë të kontribuojnë për PD-n dhe për vendin. Nuk është thjesht përfshihen politik, po njerëz që duhet të jenë anëtar, por duan të kontribuojnë për Partinë Demokratike në mënyrë që kjo forcë të vinë në pushtet, që të largohet ky regjim. Besoj që të gjithë jemi të pak kënaq me mënyrën si për post politikës, me mënyrën si po qeveritet vendi për 9 vjetës. Po pra, po s'po na jepet alternativë. Bra, atë që duhet të hapësirë këtyre njerëzve alternativë të një programi të studiuar, alternativë të një. Absolutisht, që të jepet hapësirë këtyre njerëzve që të kontribuojnë në krijimin e alternativave, në krijimin e programeve intelektualëve, të rinjve, të rejeve, njerëzve të mirë shkolluar që janë jashtë që duhen ftuar të bëjnë pjesë e këtij procesi. Që patjetër ndjehen ato barrën dhe përgjegjësinë që duhet të marrin mbi vete për të ecë përpara kjo forcë politike në mënyrë që ne për një vit kemi zgjedhjet vendore. Të jemi pjesë e këtij procesi, të bëjmë zgjedhje për zgjedhjet vendore, pse jo nesër shumë shpejt për zgjedhjet qendrore, në mënyrë që të jenë pjesë qeverisë, alternativës qeverisë. Nuk ka rrugë tjetër. Nëse ne do të vazhdojmë kështu me kokfurësi me spalve, unë e kam përsëritur disa herë, kjo nuk na çon asgjë kundi përveç se do të na tregojë një pasqyrë në një panoramë të qartë si ajo 6 marsit. Përplasen dy forca brenda partisë dhe fiton Edi Rama. Në këtë pamt ishte e dukshme dhe ju siguroj. Do të thotë që vetëm ja herë që Edi Rama nuk ka pasur fajin në përplasjen tuaj, dhe për këtë të jemi të sinqertë. Okej. Jo, ç'kemi parë ne nga ekrani. Megjithatë, për të rikthyer edhe një herë te kuvendi kombëtar i thirrur nga zoti Berisha, mendoni sepse se para 30 prillit do të ketë vend për të rimbledhur edhe një herë me njëri tjetrin për të diskutuar dhe për të bërë një lloj negocimi me spa. Atë në mbledhjen e fundit, në mbledhjen para dy ditësh, u ra dakord që në përfundim, meqense ishte vetëm u paraqit vetëm platforma ime, që ishte platforma e bashkimit për bashkim dhe zgjidhjet reale në Partinë Demokratike, u la detyrë, po them, që gjithë kolegët e mi të sillë secili nga këto të dorëzonte dje në sekretarinë e grupit parlamentar propozime alternative në mënyrë që të bëhet të formulohet një draft i përbashkët ku ne duhet ta diskutojmë gjithë bashkë. Ndosha sot nuk di sepse sot ne kemi kuvend, por ndosha maksimumi nesër që duhet të ulemi, pra duhet me ul patjetër për të diskutuar rreth daljes nga kjo krizë. Dhe unë shpresoj dhe besoj që brenda partisë duhet gjehet gjuha e përbashkët, të paktën për të ulur dhe të diskutuar se si duhet dalim nga kjo, sepse jemi në krizë që duhet pranuar që është krizë dhe që nuk na bashkon të gjithë. Pra është një proces i njëanshëm. Ky është problemi. Thjesht gjithëpërfshirja. Nëse ne realizojmë gjithëpërfshirjen, nëse bëjmë demokratët bashkë, demokratët bëhen bashkë rreth votës, rreth besimit te vota e lirë, transparenca dhe meritokracia. Mendoni se do të ketë një pik takimi me spalve? Unë uroj fort dhe besoj që ne do secili nga ne do të kaloj ato egot personale dhe do të gjejmë një pikë përbashkët për të mirën e demokratëve. Pse jo edhe për të mirën e shqiptarëve? Zotë Krishteni, ne të falenderojmë shumë që keni qenë sot në studio me ne. Ndoshta nuk i kemi thënë të gjitha, por është pikërisht ky minutazh i cili nuk na lejon që të vazhdojmë më tej. Faleminderit ju për ftesën. Faleminderit dhe shpresojmë që do të ketë një ndryshim në kahon kampin blu, në mënyrë që më pas të merremi me problemet thelbësore që vërtet i shërbejnë qytetarëve. Faleminderit, punë të mbarë, vazhdim.